Raiffeisen Bank, si një institucion financiar lider në Shqipëri, organizoi në mjediset e Grand Hotel Europa një event të veçantë në qytetin e Shkodrës për të shënuar partneritetin e fort në këtë rajon dhe për të festuar 20 vjetorin e saj. Në event morën pjesë bordi drejtues i Raiffeisen Bank, si dhe përfaqësues të qeverisjes vendore, bizneseve dhe klientë të bankës. Në fjalën e tij hapse, zëvendës drejtori përgjithshëm i Raiffeisen Bank, Aleksandër Zolnaj, shprehur mirënjohjen për të gjithë të pranishmin, duke theksuar rëndësinë e mbështetjes së tyre gjatë dy dekadave të kaluara. Ai theksoi kështu rolin jetik të bizneseve në promovimin e rritjes ekonomike dhe angazhimin e vazhdueshëm të bankës për të mbështetur ato në rrugën e suksesit. This year marks our 20th anniversary in Albania. Ky vit shënon 20 vjetorin tonë në Shqipëri, një dëshmi e përkushtimit tonë për të shërbyer klientëve shqiptarë. Është e vërtetë që në këto dy dekada ne jemi përballur me stuhi dhe kemi kaluar nëpër sfida ekonomike. Shkodra si kryeqendra e veriut është një zonë shumë e rëndësishme ekonomike për ne. Ne sot u shërbejmë më shumë se 24.000 klientëve individ dhe mbi 1.700 biznese të mesme dhe korporata. Ju nuk jeni vetëm klient për ne, ju jeni partnerët tanë dhe jemi të lumtur që kemi kontribuar aktivisht në rritjen tuaj. Investimet e banka është një element shumë e rëndësishëm për zhvillimin e qytetit. Në 4 vitet në vazhdim, ne do kemi projekte shumë të mëdha, të cilat nuk do të jenë të mundur pa një mbështetje të bankave të ndryshme, ku Raiffeisen ndihet si një nga bankat kryesore ka rolin e vet në zhvillimin ekonomik ashtu edhe social të vetë qytetit. Eventi theksoi përkushtimin e pandërprerë të Raiffeisen Bank ndaj klientëve të saj, si individëve ashtu edhe bizneseve, me qëllim ofrimin e shërbimeve më të mira në treg dhe të përshtatura për çdo segment. Bashkëpunimi i ngushtë dhe i qëndrueshëm me klientët dhe bizneset ka qenë thelbësor në strategjinë e zhvillimit. Përveç projekteve tregtare, Raiffeisen Bank gjithashtu ka qenë angazhuar në mbështetjen e nismave në komunitet, që promovojnë mirëqenien sociale dhe objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm. Gjatë dy dekadave të fundit, banka ka bashkëpunuar ngushtë me autoritetet dhe organizatat lokale për të ndërmarrë projekte të ndryshme, duke theksuar përkushtimin e saj për të krijuar një impakt pozitiv në komunitetet lokale.